Përshëndetje nderuar miq, jemi takuar sërish në rrëfimin tonë, ashtu siç takohemi me njëri tjetrin çdo fundjavë në këto kohë të vështira. Në fakt, ne po vazhdojmë të takohemi. Unë uroj që jeni të gjithë mirë, po përveç fatkeqësive, problematikave që po kalojmë jo vetëm ne si popull, po gjithë popujt e botës, kemi dhe gjëra të bukura. Para disa javësh kishim Pashkët e besimtarëve katolik dhe ortodoks. Kemi hyrë tashmë në muajin e shenjtë të Ramazanit. Dhe uroj të gjithë besimtarët ta kalojnë sa më lehtë këtë muaj dhe të presin Bajramin me shumë gëzim dhe shpresoj që ardha e Bajramit të jetë një çlirim i madh për të gjithë ne. Por ne sot kemi të ftuar një personazh i cili i përket pikërisht botës së fesë, sepse kemi respektuar të gjitha religionet që kemi në Shqipëri, kemi pasur të ftuar për nder të Pashkëve personazhe të cilët i përkisnin botës krishter. Tashmë do flasim pikërisht për këto festa muslimane që ne na kanë trokitur dhe jemi shumë të lumtur dhe shumë të gëzuar që po i përjetojmë. Dhe pikërisht do të flasim me to për gëzimin që na sjellin këto përveç ditëve të vështira që ne po kalojmë. Edhe kemi kënaqësinë që së bashku me në studio sot jetë Hoxha Ferid Piku. Unë kam kënaqësi që ju kam këtu. Ju jeni teolog në fakt dhe jeni doktor në shkenca teologjike. Dhe kam shumë kënaqësi që ju keni ardhur sot këtu. Shumë faleminderit për ftesën, edhe për mua është kënaqësi. Dhe nëpërmjet jush do kisha dëshirë që edhe unë të uroja muajin e shenjtë të Ramazanit, edhe pse ka gati një javë që ka hyrë. Është një muaj që në përgjithësi njihet për lutjet, përgjerimet, kërkimin e ndihmës dhe ajo porosia, po themi, mes atyre të paktën që agjërojnë ka qenë që të paktën lutjet në këtë muaj t'i rezervojmë për situatën të cilën po kalojmë. Po kalojmë dhe shpresojmë që të kalojë sa më shpejt kjo situatë. Jemi mësuar në fakt që të kemi personazhe të botës së artit, të shkencës, të kulturës, pak sa më rrallë të botës së fesë. Por dhe ju keni jetën tuaja personale, përpos jetës fetare që bëni dhe i dedikoheni, por dhe ju keni të shkuarën tuaj, të ardhmen tuaj, jetën që bëni, keni familjet tuaja, kështu që besoj do ishte interesante që dhe për publikun të njiheshin me jetën personale të një hoxhe, për më tepër të një doktori shkencash teologjike, dhe unë do doja t'ju ktheja pak pas memorien, të shkonin pikërisht në vendin tuaj të lindjes, atje në Dibrën tuaj, ku ju jeni rritur dhe keni lindur dhe keni kaluar shumë kohë në fakt dhe shumë vite të minis tuaj. Ju përmendet pak Albana që keni jetën tuaj, ne i përkasim një besimi, profetit së cilës profeti Muhammed paqja qoftë mbi të, është njëri familjar dhe ai gjithmonë kur i thonin je më i miri i njerëzve, thoshte mua fjala më e mirë që mund të më thoni është robi i Zotit dhe i dërguar i Tij, njeri, por dhe i dërguar i Zotit. Dhe ai realisht ka patur jetë familjare, madje ka një shprehje që thotë më i miri prej jush mes njerëzve është ai që është më i mirë për familjen e tij, dhe unë jam më i miri i juaj për familjen time. Më thonë, unë ju sfidoj juve në këtë aspekt. Prandaj pjesa e jetës familjare, nëse mund ta shprehim ato jeta civile, si më thënë, sidomos në përgjithësi edhe tek figurat fetare, por edhe tek muslimanët bie pak më shumë në sy, edhe ju përmendet pak fillimin e jetës, ky emision le të bëhet shkak që njeriu ka nevojë të kthehet jetës së tij. Shpeshherë për të ditur se ku shkojmë duhet dim se nga vim. Nga vim, ajo është shumë e rëndësishme, ajo ndihmon njeriu të reflektojë për të kaluarën, të mendojë për të ardhmen, dhe ju falenderoj që u bët shkak që duke parë disa foto të fëmijërisë, nuk e di për çfarë urtësie, për shembull ka qenë një foto e tillë, por nëse mund të flas pak për jetën time, ne vim unë kam lindur në një fshat të zonës Maqellarës, është një zonë në krahinë e Dibrës. Fshati madje ka një emër interesant, Allajbegi quhet fshati i vjetër. Allajbeg është një terminologji ushtarake e mbetur nga koha e Perandorisë Osmane. Mund përkthehet ekuivalenti lejtnant i lartë ushtarak dhe historia e fshatit lidhet me këtë. Me një ushtarak të mbetur aty me sa duket? Jo, bëhet fjalë për shumë herë, gati 500 vite herët, ndoshta nga fotot që kemi zgjedhur është edhe xhamia e vjetër e fshatit, ajo është xhamia më e vjetër ndoshta, nga më të vjetrat në Shqipëri, është e vitit 1580 e ndërtuar, dhe është interesant se emri i këtij fshati ka mbetur i tillë, ndërkohë që toponimet tjera të zonës, nëse i bën një analizë në aspektin gjuhësor, janë toponime slave. Shumica toponime slave, kjo është toponimi ka ngel i tillë, domethënë, por në kohën e komunizmit ai me detyrim kthehet me emrin Burim, i ndryshohet nga Allajbegi në Burim. Atje është vendlindja jonë,
Unë kam qenë më i madhi i gjithë fëmijëve në mes fëmijëve të gjajallarëve dhe hallave, dhe me sa duket gjajallarët dhe hallat kanë bërë do lloj marifetesh me fëmijën e parë, dhe një nga këto është, me sa duket kjo, më thot gjaja që më ka veshur kështu si, po them si baria, diçka e tillë. Ka ndonjë edhe një shkop në dorë. Po edhe një shkop, domethënë në dorë. Edhe sa herë thjesht kujtojmë ato, mundohemi të kujtojmë fëmijërinë tonë, ato lidhje familjare. Jeni rritur në familje të madhe. Ka qenë familje e madhe. Ju e thatë me halla, me gjaja, ka qenë familje e madhe, me gjyshër. Me 20 antar, do të ka qenë familja. E ku ka më bukur në fakt, se sa ti je më ai shumë antar. Na merr malli edhe për ato familje, edhe për ato shtëpi, për ato kohë. Patjetër. Do më flisni pak për fëmijërinë tuaj, po do doja me qishim në kuadrin e familjes së madhe. Sepse për fat keq ndoshta kemi arritur në ditët ku ka humbur respekti për gjyshërit, për prindrit, brezi i ri ndoshta po shpërfaq disa karaktere, disa tipe që ndoshta nuk i shkojnë përshtat shoqërisë shqiptare. Ashtu është, familjet në përgjithësi kanë qenë të mëdha në Shqipëri, siç dihet, po edhe unë thash kam patur fatin që kemi qenë një familje, po them super e madhe. Edhe mbaj mend që sidomos në kohën e fundit të komunizmit kishte realisht probleme ekonomike, e di që edhe aspekti ushqimit ishte problem në familjet e mëdha, njerëzit punonin gjithë ditën, vinin, kërkonin të hanin diçka, domethënë. Ushqimi ishte realisht i kufizuar. Sa i përket gjyshërve që mendoj që janë thesari më i madh i atyre që i kanë, shpresoj që dhe humbja më e madhe i atyre që nuk kanë, se sa më shumë kalon koha, aq më shumë e ndjen mungesën e tyre, atë dashurinë që vetëm ata dinë. Ne në përgjithësi dhe si zonë vim që gjyshi merret me niprit dhe me mbesa, ai afron, ai vendosin prerë, dhe ai puth, madje ka qenë diçka shumë interesante që prindërit, babai dhe nëna nuk në prezencën e gjyshit dhe gjyshet nuk duhet ta puthnin fëmijën. Nuk duhet ta puthnin, domethënë fëmijën, se ka kush e puth atë. Tash është roli i gjyshit. E drejta apo e gabuar që rëndësi ka, po ama megjithatë kishte një rol edukativ edhe kjo. Kishte pjesë, patjetër, domethënë do të mësonte se kur është një më i madh, domethënë ai shprehte dhe dashurinë ai shprehte në atë. Dhe ato ishin edhe ajo, po themi, paktën kjo puthja nuk duhet bëj publikisht, sepse në dhomën pastaj ku nëna me fëmijën o babai mund të bënin ç'të donin. Po paktën përpara një motorituri, kjo ishte shenjë respekti. Edhe ishin si shprehni juaj engjëll i mbrojtës sa herë që, domethënë kur prindërit donin të bënin diçka, domethënë donin qortonin fëmijën e tyre, ata ishin protektoriati. Po ato që realisht domethënë ato janë njerëz që thash sa më shumë kalon koha, sa më shumë shikojmë fotot e këtyre. Aq më shumë shtohet malli. Po unë nuk i kam, as nga ana e babait, as nga ana e nënës. Gjyshja është e fundit që ka ndruar jetë këtë vit. Zoti më shëroft, ka qenë realisht një person që ishte gjithë dashuri, domethënë një person që shumë interesant, domethënë kur uleshin të hanin bukë, derisa ka ndruar jetë, ai gjithmonë shifte tek pjata jote, apo han, apo e ka ujin afër, ka bukën afër, gjithë meraku, edhe thoshte është gjynaf ta lesh tjetrin ose sidomos mikun të zgjas dorën, duhet të thënë. Ai se kishte fare në mend të hante e të ngopej për vete, por gjithmonë kishte këtë shqetësim kur flije gjumë, domethënë nëse ndjeje diçka do dje në dorën e gjyshës që vinte të rregullonte atë bataninë, një organin, domethënë të mbulonte nga gjitha anët. Kur ishte smur, ishte ilaç realisht, ilaçi më i mirë. Edhe un kam pasur disa raste që kam kaluar gripe kështu të fortë. Ilaçi më i mirë që ishte dora e gjyshës, do thënë falenderoj Zotin kur ajo ishte prezente këtë. Kjo është pasuri e jashtëzakonshme, ky është një brez i cili është rritur në kushte shumë të vështira, por ka ditur ta ruajë dinjitetin, fisnikrin, respektin për mikun, autoritetin ndaj fëmijëve, do thënë vlera që ne me kalimin e kohës, sidomos kur njeriu bëhet prind, e shikon që nuk është e lehtë. Gjithmonë mendoj, pyes veten si ka mundësi që i kanë përballuar. Që ata i kanë menaxhuar në mënyrë perfekte këto situata, është e vërtetë. Këto situata, domethënë realisht kanë patur një diçka çiltërsi në zemrat e tyre. Ndoshta nuk kanë bërë shumë shkollë, por kjo nuk do të thotë që kanë qenë të paditur. Kanë pasur shkollën e jetës. Kanë pasur shkollën e jetës, dhe ndoshta është shkolla më e mirë, si më thënë. Absolutisht, është pikërisht të qenit njeri është baza. Ai njeri që i ka gjyshërit gjallë, realisht është le ta tregoj, domethënë e ka një thesar që akoma e ka nduar, domethënë. Është e vërtetë. Ndërkohë, në këto vite që ju keni lindur dhe po riteshit, dhe rinit pranë gjyshërve, pranë njerëzve tuaj të dashur, marrëdhënia me fen, po thuaj se ishte. Bëhet fjalë, unë kam lindur vitin 1975, deri në vitet paktën që shtonë në 85-ën nuk ka patur asnjë lloj, as më tepër që më kanë qenë i vogël në moshë, thuaj që mas 85-s ka filluar diçka.
edhe pse jo zyrtarisht të zbutet, por unë thash në vim nga një zonë që njihej, kjo është xhamia e fshatit Allaj Begi, madje është një xhami që për fat keq është në rrezik rrënimi e sipër. Sa keq. Është një institucion që sepse kjo është një pasuri në fakt, arkitektura e saj është maksimumi është e vitit 1580 e ndërtuar. Duket nga arkitektura. Shumë e vjetër. Ajo minareja që i themi ne, ajo është e re se është prishur në kohë të komunizmit. Është bërë më pas. Edhe duket që nuk shkon në harmoni me pjesën. Nuk ka lidhje fare. Me pjesën tjetër, por është realisht një objekt kulti shumë i rëndësishëm edhe për muslimanët, edhe shpresojmë që sa më shpejt të vihet dorë mbi të, që të mbetet, se është nga të paktat mendoj objekte kulti që kanë mbetur edhe gjatë kohës komunizmit, madje janë lënë dhe për këtë arsye, sepse ato përmbajnë vetë një historik caktuar, jo se janë harruar, po janë lënë për të treguar vlerat e një historie tjetër. Nëse i ka lënë, qoftë se mund ta shpreh, i ka lënë komunizmi, nuk i ka rënuar edhe po i rënojmë ne me duart tona, është shumë e dhimbshme. Është fatkeqësi e madhe, është fatkeqësi. Zona e Dibrës, me që pyetet për aspektin fetar, njihet në përgjithësi dhe vazhdon të njihet që ka një lidhje afeksion më shumë me aspektin fetar. Ne dhe si zonë, ne kemi qenë pjesë e Dibrës madhe që quhet, që sot ka ngelur në Maqedoni. Ajo është një zonë që njihet për figurat fetare, për shkollat fetare, Vebi Dibra është i asaj zone, Ismet Dibra është një pjesë e madhe e vetë krerëve të Komitetit Musliman në fillim janë nga zona e Dibrës. Po gjatë kohës që ishit i vogël, vit një të re, ndoshta gjyshi diçka fshehur apo nuk ju binte në sy sepse ishit i vogël dhe nuk e kuptoni se çfarë bënin ata. Ndoshta ndonjë hall, ndonjë natë të mirë që gjyshja ndoshta nuk e tregonte për çfarë arsye kishte bërë, por që ashtu është thashun në përgjithësi ka qenë kjo, ato ishin shumë të kujdesshëm edhe që mos i demonstrojnë këto para familjes, sidomos të fëmijëve sepse çdo gjë e tregojnë, por e mbaj mend patjetër këtë pjesë, edhe ato kanë mbajtur agjerim në kushte të vështira, gjyshi që është këtu gjithmonë më tregon që ka shumë vite ka mbajtur agjerimin rregullisht, edhe pse ka qenë me një post si tregon përgjegjës i magazinave të gjithë zonës të grumbullimit atje, edhe unë tani vonë pyesja si ka mundësi, thotë kishim një forma të ndryshme se si arrinin të mbuloheshin, kamufloheshin, kur vinte dikush për kontroll, ndiznin cigaren dhe e mbanin përpara aty sikur po pinë duhan, forma nga më të ndryshme. Edhe pjesa këtu kanë mbajtur edhe agjerim. Jo falja nuk s'ka qenë shumë për hapur, po agjerimi ka qenë i përhapur. Dhe nuk e tregon. Thot nuk mbaj mend jetën time të kem lënë ndonjëherë agjerimin që u kam qenë 15 vjeç vajzë, domethënë. Po si kanë arritur ta provallojnë, domethënë, duke shkuar në punë. Edhe ai tregon që kur shkonin në punë merrnin bukën me vete. Edhe bënin gjasmë sikur han bukë, sepse ishte koha në vakti. Dhe mbështillnin pranë, rikthenin në shtëpi. Domethënë thashë është brez. Kjo është sakrificë vërtet që ja vlen. Jo në kushtet që agjerojmë ne me gjitha mundësitë. Me gjitha të mirat, edhe duke e ditur dhe të tjerët që t'ja agjeron, që në fakt nuk duhet, është personale, marrëdhënia me Zotin është personale. Edhe mend që agjerojnë. Po. Agjerojmë kurse këta unë më them e kam patur veç për Zotin, si më thënë. Lumata, për shpirtin e tyre. Shikoj gjyshin me një gjest bamirësie me dorën të hedhur tek supi i gjyshes. Do doja edhe në kujtimet tuaja, kështu kanë qenë që në rini, marrëdhëniet burr, grua, jo vetëm për gjyshurit tuaj, po flas për të gjithë burrat dhe gratë asaj zone, sepse duken sikur janë pak sa burra të fortë në atë zonë, sikur gratë janë pak më nënshtruar apo nuk e di. Kjo është foto interesante sepse në përgjithësi tek ne jemi familje patriarkale, nuk para gjen edhe në mosha më të reja kështu. Që dora tipet mbi supin e gruas. Kjo është nga fundi, me siguri jetës, ndoshta është dhe imponimi i fëmijëve që mbajnë një fotografi të tillë. Sepse burri duhet ruante pozicionin e tij. Ata kanë ditur, mendoj unë, të ruajnë edhe autoritetin, por edhe ta shprehin atë ndjen me formën e tyre. Për shumë prej nesh mund të jetë si ka mundësi, domethënë që çfarë marrëdhëniesh kanë patur ata, dikush prej nesh ndoshta nuk i quhen romantik. Ata kanë ditur ta shprehin me formën e tyre atë, kurse kjo foto është bërë me siguri është bërë vitet e fundit. Po patjetër. E ka shprehur dhe fizikisht, domethënë respektin dhe dashurinë. Ju e mbani mend marrëdhëniet e gjyshit me gjyshen, bërtiste gjyshin ndonjëherë ngrinte zërin si burr që ishte, merrte ai vendime. Kam përshtypjen që ata merreshin vesh me shenja kur arrinte puna me bërtit, ishte arkiameti, si më thon atje. Ishte kulmi. Po, thash këto kanë qenë më mend, unë jam rritur të paktën pushime verore që ishim 3 muaj rria të këta. Edhe një pjesë e bashkëmoshatarëve të asaj zone mendonin që jam i kësaj familje, domethënë, por mbaj mend që ka qenë familje shumë e madhe dhe
nëse mund ta shpreh pa egzagerim, nuk ka patur natë që s'kishte mysafir në shtëpi. Rinte dera hapur. Ishte dera ishte hapur, realisht ishte hapur. E kam patur ato që vinte dikush i mbetur në rrugë, s'kishte ku shkonte, nëse do shkonte në Peshkopi për një punë të tij, ai dinte trokiste tek dera dhe dera hapi gjithmonë dhe zonja e shtëpisë gjyqja ime në këtë rast duhet vriste veten, gjente diçka patjetër për të shërbyer mikut që vinte në shtëpi. Ndërkohë vitet tuaja të shkollës. Po, normalisht fillorën e kemi bërë në fshatin ton. Bëhet fjalë për vite që ne nuk është se mbajmë mend shumë, po mbajmë mend që shkonim, esnim shumë distanca për shkuar. Duhet esnit pra në këmbë për shkuar në shkollë. Kalonim për sepse duhet ishte një shkollë me sa duket për disa fshatra. Pakta për 3 fshatra ka qenë shkolla jonë, mos më thënë për 4 fshatra. Kjo është një foto që fatmirësisht më ka mbetur nga fëmijëria. Ky është profesori mësuesi ynë që në atë kohë për ne ishte gjithçka. I thashim prindëri dytë, po prindëri i parë më shumë mund të ishte edhe nëse mund ta shpreh për ne ishte i shenjtë mësuesi. Nëse shumë interesant, to histori me siguri që janë edhe për brezat përpara nesh, po edhe unë i kam përjetuar. Tashmë nuk i përjetoj ndoshta brezat që vinë më mbrapa. Kjo duhet të jetë klasë e parë, 2 e 3. Kam klasë e parë, klasë e parë. Sepse duken jeni të gjithë të vegjël aty. Megjithatë ajo që më bën përshtypje është ju vërtet më thatë që duhet esit në këmbë, ndoshta për kohë të gjatë. Por një pamje dhe një peizazh i cili ndoshta nuk e gjenim dhe nuk do ta gjenim më kurrë. Nuk është ajo për fat. Ajo rrugë që ju përshkruanit. Nuk e gjejmë. Midis atyre bukurive, në fakt, është për të ardhur keq, nuk është më. Ajo është e përmendet pak këtë. E veçanta e njeriu është kur jeton në ambientin që ne i themi që e ka krijuar Zoti në të. Dhe Zoti njeriu e ka krijuar në tokë për të jetuar në tokë. Në harmoni me natyrën. Ai kur është aty me zërin e shpendëve, bilbilave, me rrugën, me ujë, me vështirësinë, ai është njeri. Me gjethet e rëna në tokë. Për ndryshe, njeri inkubatori do të jetë siç po jemi sot. Kështu që kjo ka qenë, ka patur vështirësi, domethënë sa herë që konim hyjmë në ujë, domethënë do të kalojë ujin për të kaluar në tjetër. Thashim një herë tek këmbët ishin të lagura, do thashin në klasë. Përgjithësi ishin, thashin pas të fillonte mësimi. Këto ishin kushte normale që kalonin, por realisht shumë respekt për këtë brez mësuesish, domethënë edhe unë nëpërmjet këtij rasti domethënë gjej respektin dhe konsideratat më të mëdha edhe për mësuesin tim, por edhe për gjithë ata që në kushte të vështira kanë ditur të bëjnë misionin më të rëndësishëm. Një pjesë e madhe e shoqërisë nuk i mbaj edhe mend, domethënë tani me siguri që jemi larguar, domethënë se është edhe mosha që njëri nuk mban mend shumë, mban mësuesin, ai është epiqendra e gjithçka, idolli, domethënë. Patjetër. Ndërkohë, e donit shkollën? Unë mund të them që ka qenë një fëmijë që doja leximin. Ju pëlqen të lexoni. Edhe vazhdoj shqyrë e kam, edhe pse me luhatje. Unë do thoya që njeriu, ai që nuk lexon, nuk është të thonë se nuk është njeri që nuk është i zgjuar. Ka zgjuarsi të ndryshme. Ka njerëz që kanë zgjuarsinë me shikim, ka njerëz që kanë me ndjesi, ka që kanë me lexim, si më thënë. Po kam qenë një fëmijë që ka dashur leximin. Në përgjithësi isha i lidhur me librat. Jo vetëm librat e shkollës, ju pëlqenin dhe librat jashtëkollor pra të lexonit. Këto librat fantastiko shkencor, këto më kujtohem, kam pas tërhequr. Edhe kështu kam vazhduar sa i përket marrëdhënieve me mësimet deri në fund. Madje edhe largimi im apo shkruara për shkencat fetare ka ardhur një vendim momenti, sepse drejtimi ka qenë për mjekësi, por pra mbasi mbaruat shkollën e mesme? Mbasi mbaruat gjimnazin. Vazhduat edhe shkollën e mesme gjimnazive normale? Kam vazhduar të jemi lidhur me mësimet, isha i fiksuar për notën e mirë. Po derisa ishit në shkollë të mesme, e kishit menduar ndonjëherë që ju mund ndishnit një shkollë me drejtim fetar? Jo. Ose deri atëherë ju tërhiqte feja, kishit ndonjë lloj tërheqje ndaj fesë? Albana bëhet fjalë por edhe për kohën që nuk ka patur qasje ndaj aspektit fetar, deri në vitin unë gjimnazin nga 90-a 94 e kam bërë, imagjino atë vit është liruar. Por gjatë kësaj kohe nuk kemi patur, sidomos edhe në familjen tonë, thash i mbajmë ngjyshërit, por jo shumë, prindërit ishin në punë në shtet, dhe ata ishin shumë më të kamufluar te kjo pjesë. Vetëm mbajmë mend që kur ndoshta pyesnin një herë, ne kanë thënë shkollë që nuk ka Zot. Gjëja më e madhe, guximi që më i madh që më ka thënë babai, lere që thonë ka, po aman mos trego se mbaje për veten tënde, kjo ishte maksimumi i saj. Nuk kishim qasje me aspektin fetar, nuk kishte asnjë lloj mundësie. Kjo xhami që mbajmë në fëmijëri nuk na linin të afroheshim, thoshin se po afrova aty gjenoj diçka e keqe, domethënë, nga që ekzistonte xhamia dhe rrinim dhe larg asaj. Ju duket si objekt i frikshëm. Po.
Edhe nuk është ashtu, por thash, ne e quajmë atë edhe pjesën e udhëzimit, Zoti e sjell momentet caktuara të kur e din ai, dhe ka qenë vendimi, unë qasjen me aspektin fetar kam nga viti i 3 i gjimnazit, më thënë. Madje mund ta nxjerr edhe këtë në vitin e 3 pushime verore, edhe ishte mania për të dalë nga Shqipëria, kam dalë në Greqi, tek dajallarë që punonin atje. Shkuat që të punoni? Po, edhe më shumë ishte qëllimi përpara prindërve për të punuar, po ishte edhe për të dalë, domethënë të dilnim, ishte hera parë që dilja nga Shqipëria. Shumë interesant është atje që aty më kanë filluar, nëse mund ta shpreh, inspirimet e para fetare. Dhe aty, ndryshe nga shumë edhe njerëz tanë të afërt dajallar që marrin emrin, e ndronin emrin e tyre, kthenin emrin grek dhe nuk tregonin, unë thoya që jam musliman, domethënë, ata i thoshin Muhamedanos, domethënë diçka tjetër, dhe filloi një farë kështu identiteti, më thonë një farë fanatizmi, krenarie që unë jam ky që jam. Edhe shikoja që ata kishin shumë respekt kur dikush, sa ato e dinin që edhe të tjerët janë musliman, domethënë, edhe por thjesht e bënin diçka të tillë. Aty ka filluar diçka, në fakt përjetimi, po themi individual, si më thënë. Pastaj në vitin e 4 ku kam marrë në gjimnaz, u ktheva unë. Aty kam parë që disa prej shokëve kishin marrë pjesë në disa kurse, kampingje, ku kishin mësuar edhe diçka, domethënë, edhe unë u përzieva me ta, domethënë. Kjo është qasja e parë që mund të themi ndaj ku ju njohët më tepër me fen, pra, ose filluat të lidheshit me të. Ndërkohë, kur mbaruat vitin e 4, bët në një kërkesë për shkollë të lartë, për tek të tjera, ju thatë kishit qef mjekësin? Po, faktikisht unë kam pas qef mjekësin edhe notat ishën të mira, edhe premtimi që i kam pas bërë prindërve ka qenë i tillë, që do të shkoj për mjekësi, mirë po ngjarjet rodhen shumë shpejt, ne ishim rreth 5-6 shok, të gjithë ishim në gjimnaz dhe të gjithë ishim me nota shumë të mira, dhe nëse mund ta shpreh çuditërisht vinim nga familje që prindrit tanë ishin me poste në periudhën e komunizmit dhe të gjithë morëm këtë drejtim. Edhe ka qenë, nëse mund ta shpreh, një goditje e madhe për prindrit, për familjen, po patjetër, sepse nuk e prisnin. Ky ishte koncepti fetar që për fe shkon e studion ai që nuk shkon dot në fushë tjetër, ai që është i paaft në fusha të tjera, ose duhet të ketë patjetër një lidhje, do të thënë që gjyshi ta ketë patur hoxha apo diçka e tillë, ne kemi shkuar të gjithë. Kemi studiuar edhe jam krenar, madje ai që është bërë profesori që është bërë shkak që ka ndikuar tek ne, thoshte përderisa ne nuk do të çojmë nxënësit më të mirë të mësojnë për fe, mos presim të kemi fe. Qartë, patjetër. Sepse ai është kryesori. Duhet të jetë elita. Çu ka qenë domethënë, nuk e di nëse jemi pjesë e elitës, po e mbani mend kur i keni thënë prindërve tuaj që unë dua të shkoj të studioj në shkollën e lartë për fe. Atëherë direkt për fe nuk i thonim, do shkojmë të studiojmë për gjuhë huaj, thonim për arabisht, pastaj do të shkojmë diçka tjetër. Mundohesh ta kamufloni. Kështu ishte pjesa, domethënë mundom ta zbusnim pak situatën dhe mund të them prindërit kur ta shikojnë këtë emision ndoshta do qeshin, për një kohë të gjatë nuk janë rehatuar, edhe vonë kanë thënë tani jemi të qetë, domethënë për rrugën që kemi ndjek, se ishte një farë rebelimi, një farë mosmbajtje fjalës ndaj. Kisha dhënë fjalën do të ndiqje mjekësin? Ndaj ndiqje mjekësin, dikush tjetër nga shokët e inxhinierin, ma gjithë si kishim zgjedhur të fushat. Pra ishte se ishin vitet 90 e sa, domethënë ishin vitet e tranzicionit nga gjitha aspektet. Kush e pati më të vështirë, babai apo nëna ta pranonte këtë zgjedhje? Unë them babai ndoshta më shumë, sepse ne vinim edhe nga zona që kur dilnin aty në qendër, shumë prej njerëzve i thonin babait si ka mundësi, dëgjuam që djali ka ikë për hoxh, ka ikë për fe, si ka mundësi. I qanin hallin sikur i ka ndodhur një tragjedi, domethënë mos i pas sikur minimumi është i plagos, domethënë fëmia apo është smur, domethënë, dhe e përjetonte këtë, por realisht me kalimin e kohës fatmirësisht ata të dy janë pret, po themi fetar, nëse mund ta shpreh kështu, mbajnë agjerimin, falin namazin rregullisht, po jo thënë unë asnjëherë domethënë diçka të tillë. Keni bërë një ndikim indirekt tek prindrit? Mendoj që kanë ndikuar, sepse ata kanë parë diçka shumë të bukur tek ju. Me sebeb, domethënë bëu dikush sebeb. Shpresojmë ne themi gjithmonë Zoti na bëf sebeb për mirë, se mund të bëu dikush edhe sebeb për keq që jep ndikim negativ, por gati gjithë familja dhe familjarët tanë, kështu tek shumë njerëz domethënë janë kthyer, se edhe kushtet janë normalizuar, por ndoshta ka shërbyer edhe kjo e imja pak, se thash unë kam qenë më i madh i gjithë fëmijëve. Edhe tek hallat, tek tezet, tek daja dhe tek xhajallarët. Ishit shembulli. Ishit shembulli gjithë fëmijëve që do vinin më pas. Shpresoj të jemi shembull të mirë. Hoxh Feridi, do i kërkoja pak momente të shkëputemi, pak ndjes, sepse ne do të bëjmë publicitet.
Jemi kthyer në këtë pjesë të dytë, nderuar miq, me hoxhën Ferid Pikun. Jemi pikërisht në ato vite ku ju me vëmendjen tuaj e vendosët që të shkoni të ndiqni shkollën e lartë për teologji. Këto janë vitet e shkollës mesme, ne po ne shikojmë foto në fakt shokut tuaj të shkollës mesme dhe ju thatë që ishit një grup i mirë shokës që vendosët, megjithëse ishit me mesatare të lartë, me nota të mira, vendosët që të ndiqnit pikërisht shkollën fetare. Kjo foto është, kam ushtim për para se të merret ky vendimi për të shkuar, është maksimum një vit përpara. Jeni me mendje tjetër. Por me shumicën e këtyre shokëve kemi marrëdhënie, do të thënë direkte, me shumicën e tyre, një pjesë ndoshta kanë lëvizur në vende të tjera dhe mund të jetë viti i dytë ose viti i tretë i gjimnazit, ka qenë thonë që koha e gjimnazit është nga kohat më të veçanta në jetën e njeriu dhe shoqëria e asaj kohe, shoqëria më shtrenjta, patjetër, sepse i rritur i kuptoni, bën me koshiencë gjërat, shoqëritë janë vërtet pastra. Ashtu, edhe pse ka qenë koha vitet 92-93 shumë të vështira. Shumë të vështira, të pa stabilizuar nga aspekti politik, po për ne ishte çdo gjë ishte mirë, nuk e dinim se është mosha në fakt që pjesa e moshës ishte ajo. Nuk e kupton problematika e rinia, çdo gjë kur themin që fluturon hahet, domethënë. Ngarkesat i kishin prindrit. Edhe ja po të shikosh flokët e gjithë, secilit prej nesh, domethënë modelet ndryshme. Po, patjetër. Kur më ka parë djali një foto të tillë, i thotë mos më fol më një herë tjetër për modelin e flokëve, paske qenë shumë më avangard se sa ne, domethënë. Realisht është moshë interesante e kësaj. Pastaj një pjesë e jona, këtu kanë qenë, mund të them, të gjithë shumë të mirë me mësime, dhe zona e Maqellares, edhe pse ne kemi qejf të flasim çik për veten tonë, po është një zonë që sot e kësaj dite kanë shumë interes për arsimin, edhe pjesa më e madhe këtyre që shikonin në foto, po edhe të tjerëve që janë këto foto ishin shumë mirë me mësime, kishim një farë konkurrencë për mirë, një natë për mirë brenda njëri tjetrit. Kishin atë egon e brendshme. Egoja e pozitive. Dhe pas kësaj ka ardhur largimi, një pjesë e jona, kemi shkuar për studiuar për, siç kemi qenë blok bashk, kemi vazhduar. Do më thoni kush ishte nismëtari i grupit që e hodhi idenë që ju të shkonit vazhdonit ata shokë që ishit prapë për shkollën teologjike? Nismëtari nuk është këtu. Ai është një më i madh se sa ne në moshë, dhe ai vinte nga një familje që ishte më fetare, por shumë i ri, dhe të jetë dikush hoxh dhe i ri ishte diçka që nuk bashkohej në mendje, sepse ajo pak ndija unë tek hoxha ishte dikush i vjetër, do ecte me shkop siç isha unë fëmijë deri i vogël, dikush që nuk para kishte qasje kontakte me rinin, ndërsa ai që ndikoi tek ne, edhe ai ishte pjesë kishte hyrë, domethënë, që në moshën e rinisë me këtë ishte shumë energjik, ai ka ndikuar tek të gjithë ne. Domethënë edhe ne kemi shkuar të gjithë pastaj, edhe një nga arsyet që kemi shkuar ka qenë e tillë, derisa ne të çojmë njerëzit më të mirë, nuk do të kemi dot të ardhme fetare. Kjo ka qenë, po them shqyrë Zotit që edhe ne nuk e menduam gjatë këtë punë, këtë aventurë, si më thënë. Me sa duket kishte qenë shkruar kështu për të ndodhur, dhe ju nuk duhet mendohesh më gjatë. Falenderojmë Zotin që unë falenderoj Zotin që ka qenë e tillë, sepse nuk është se më ka lënë diçka mangët tek tjerat, po them. Kam përshtypjen që çdo profesion, se fund kjo është një profesion, nëse bëhet mirë, atëherë do gjejmë dhe një mik të mirë që do ta plotësoj shumë më mirë se sa unë atë që mund do ta bëja unë. Kjo është ajo më mira që duhet të bëjmë. Në çdo fushë të shkojë një personi që do profesionin e tij, që bën maksimumin e mundshëm dhe që shërben me këtë profesion. Edhe fetarisht, kjo është misioni më i madh që mund të bëjë njeriu në tokë, por edhe në aspektin shoqëror, sikur secili prej nesh të bënte punën e tij, profesionin e tij në formën më të mirë, do të ishte jeta shumë më mirë. Patjetër. Mbetemi pak tek shkolla e lartë tashmë. Duket një shkollë e veçantë. Shkolla teologjike duket një shkollë e veçantë. Ju erdhët e bët në Tiranë, ku e bët shkollën? Jo, unë thash prej kësaj kemi ikur shumë shpejt, gjasmë sikur do të shkojmë për të konkuruar për mjekësi, pastaj doli sikur do shkojmë me një kurs, më thënë, thjesht për të mësuar gjuhën arabe. Unë kam shkuar në Elbasan, kam mësuar gjuhë arabe edhe diçka nga shkencat fillestare, ishte në formë një institut, domethënë aty, që nuk merrje arsim të lartë, po themi të mesëm fillimtar. Pastaj kam shkuar. Ishte një fazë paraprgatitore me sa duket. Paraprgatitore, pushimet verore ka qenë kjo dhe zgjatje edhe pak. Pastaj kam qenë në Egypt për një kurs përgatitor. Është hera e parë që dilja, domethënë po them kështu, fluturonin me avion nga jashtë edhe
mbaj mend ai udhëtimi i sepse era parë ishte në Greqi, po shkuat me rrugë toksore. Po kjo me rrugë toksore Kjo ishte me avion. Me dajallaret ishte ajo, domethënë kështu ishte. Kurse kjo ishte dalje zyrtare, nëse mund ta shpreh, domethënë, në Egjipt, Egjipti është një shtet i madh, Kairo është qytet shumë i madh, dhe mbaj mend që ka qenë dita e parë e Ramazanit, kemi udhëtuar nga Athina. Kairo thash është shumë i ngjeshur si qytet, është rreth 20 milion banor, jashtëzakonisht i ngjeshur, dhe ato kanë një traditë të mirë. Është një qytet i zgjuar ditën dhe natën, që nuk pushon. Nuk pushon, realisht nuk pushon. Dhe ata kanë një traditë në Ramazan, çdo familje vendos llampa, drita, ato abazhuret e vogla dhe çdo lagje, domethënë e mbush ato rrugicën e vet me maksimumin e mundshëm të dritave. Dhe mbaj mend kur avioni ishte gati në zbritje, ishte avion shumë i madh dhe kur anohej të gjithë pasagjerët, shumica ishin nga Greqia grekse, nga Athina udhëtuam, ata thanë atë greqisht po leoreja, tha kjo është e mrekullueshme, tha çao është kur e kam parë nga sipër. Dhe thonë që Kairo realisht është nga qytetet më të veçanta në muajin e Ramazanit. Ajo ishte një eksperiencë e veçantë, pastaj po them, u isha i ri në moshë, 19 vjeç, por ishte një dalje e madhe, domethënë, për ato vizita e piramidave, atyre domethënë vendeve të veçanta, vendeve fetare, domethënë që ishin me veçanta fetarisht, po ashtu nga aspekti historik kombëtar, ka qenë mund të them një shkollë e veçantë. Kjo ishte tip kursi, por ishte një hapje goxha e madhe, domethënë, edhe për këndvështrimin. Shkolla bëhej në gjuhën arabe. Aty ka qenë në arabisht, nuk është të njihshim shumë mirë gjuhën arabe, më shumë ishte kjo emocioni për të dëgjuar, për të thyer veshin, domethënë. Përveç lëndëve fetare, kishte edhe lëndë të tjera? Kjo ka qenë kurs këtë që po flas për në Egjipt. Kjo ishte dedikuar teologjisë. Kishte vetëm lëndë fetare. Sepse edhe vendi nga vinim ne, ka pas një kurs të tillë atje, vendit që ishin ish komunistë kishin nevojë për kuadro, por që të kuadro të rrinin gjatë në shkollë ishte e pamundur dhe bënin kështu kurse pilot. Duheshin sa më shpejt pra të ktheheshin kuadrot në vend. Pastaj unë pas kësaj kam vazhduar në vend arab tjetër në Yemen, atje kam studiuar. Aty kam bërë 7 vite. 7 vite studim? 7 vite atje kam bërë studim. As mjekësia nuk është aq. Po, në nivel masteri konsiderohet, domethënë ajo, edhe sa për informacion, shkencat fetare janë të vështira, sepse bazohen mbi njohjen e mirë të gjuhës, që është gjuha arabe, mbi memorizimin e shumë teksteve duhet memorizohen, pastaj me analizën. Në kuptimin e mirë, në futjen thellë për analizën e tyre. Kjo është qëllimi i kësaj. Jemeni ishte një eksperiencë tjetër nga Egjipti, shumë ndryshe. Një vend, në thonë se më i prapambetur se aq, po kishte disa cilësi shumë pozitive, është një popull shumë dashamirës. Edhe më kujtohet Albana hera parë kur kemi shkuar, një hoxhi i vjetër, do të thënë një gjykatës i vjetër, se ishte edhe hoxha e gjykatës, tha mbas perandorisë osmane jeni shqiptarët e parë që po vini këtu, mbas rënies perandorisë osmane, sepse shqiptarët historikisht e kanë patur linjë me Yemenin, ne e dimë që vetëm Nizam kanë pasquar në Yemen. Por në përgjithësi shumë figura fetare, shumë figura gjykatës suprem kanë qenë shqiptarë atje dhe kishte edhe varrezat e shqiptarëve dhe i mbanin mend shumë mirë shqiptarët. Kisha idenë që kemi dhënë kontribute shumë ndaja për Turqinë, fakt, po pas kemi dhënë edhe për Yemenin. Jashtëzakonisht, madje mund të them se kontributi shqiptarëve ka qenë jashtë kufive të Turqisë së sotme. Do të thënë figurat më të mëdha fetare apo të administrat apo ushtarake kanë qenë edhe sa që thotë, më duket se Surja Bej Vlora, thotë, nuk e ka menduar kur që shqiptarët kanë kaq ndikim derisa kanë vizituar botën arabe, sepse çdo njeri që kam takuar ka thonë unë jam nip shqiptari, apo unë jam, do të thënë, shok. Do kishte një lidhje patjetër. Patjetër, shqiptarët ka qenë historikisht popull që ka lëvizur. Ja ky është për shembull Abedin Pasha i Prevezës, është çam, domethënë nga zona e Prevezës. Ky është një figurë që unë kam është shqiptar. Nga familja e Dinove, domethënë. Varri i tij është në Stamboll, në zonën e Fatihut. Unë kam pas dëgjuar diçka për këtë, por në studimet e doktoraturës pata, domethënë, qasje shumë më të afërt me këtë personalitet. Ky ka qenë pat mbritur në postin e ministrit të jashtëm në kohën e Sultan Abdulhamidit, madje ju ofrua, mund të themi, dhe të qenit kryeministër. Dihet që një pjesë e madhe e kryeministrave të perandorisë osmane kanë qenë shqiptar. Perandoria osmane ka pasur dy shtylla të fuqishme politike, ishte sultani që vinte nga familja e turqve, do të thënë familja e osmanëve, otomanëve, dhe ishte kryeministri që quhej Sadrazam, do të thënë është ministri më i madh. Ai në përgjithësi në shumica kanë qenë nga shqiptarët dhe nga bosnjakët. Minimumi mbi 30
të paktën 32 prej kryeministrave janë shqiptar. Kur zbresim tek ministrat, bëhet fjalë për numër shumë më të madh. Edhe ka qenë ministër i jashtëm, një moshë shumë të re, i është ofruar të jetë dhe kryeministër, por thonë, nga që ishte pak i ri në moshë, i thanë e shtym pak më vonë, pastaj erdhën punën që ai ndroi jetë i ri. Ajo që më ka bërë shumë përshtypje të kjo figurë dhe shumë të tjerë si puna e tij, është përgatitja, qoftë mund ta shpjegoj, e jashtëzakonshme. Ky është me arsim edhe medrese, por edhe në Zotë Simeja ka kryer, arsimin ka mësuar dhe ka ditur 7 gjuhë, ka ditur mirë dhe ka shkruar të paktën në 5 prej gjuhëve. Vepra sultani e kishte zgjedh ministër të jashtëm, nuk kishte se si ndodhte. Aty realisht shikon që çfarë arsimi të mirë kanë pasur këta njerëz dhe sa të lidhur kanë qenë me ky ka shkruar vepra fetare, vepra në ekonomi për bursat në ekonomi, problemet që kishte Petroli Osmane me borxhet, ka shkruar në spiritualistik, ka shkruar për politik, ka shkruar edhe shumë poezi dhe shumë vjersha i kanë greqisht dhe i kanë frëngjisht. Domethënë është një figurë që është shumë e kompletuar, realisht shumë kompletuar, ku ka ndikim edhe për shqiptarët të Janinës, shumë atëherë ku është dhe në lidhjen e Prizrenit ka pasur një rol shumë të rëndësishëm. Ka pasur ndikimin e tij. Shumë ndikim ka pasur, domethënë, edhe figura të tilla ka pasur shumë. Ndërkohë, ndalemi pak tek shkollimi juaj në Yemen, një shkollim i gjatë, 7 vite. Jeni futur shumë thellë, ndoshta studime teologjike. Kishit bërë këto kurset parapregatitore, kurset në Egjipt që u thatë, e kishit njohur, ishit futur fes. Ky studim i thelluar 7 vjeçar, ju bëri që të ndryshonit, të shikonit gjërat shumë ndryshe se që kishit parë më përpara. Patjetër, thash është fillimet kur janë në moshën e gjimnazit, gjuha është edhe gjuha huaj nuk është në atë nivelin e duhur, njeriu është me emocion, është me emocion më shumë se sa me pjesën e logjikës, por kur fillon dhe i shtrohesh, nëse mund ta shpreh kështu, arsimit, fillon tenton të kuptosh tekstin, logjikën e tekstit, a ka tekste të tjera të ngjashme, domethënë apo që duket sikur bin kundërshtim, njeriu fillon edhe i shtjellon ato gjërat më mirë. Kam përshtypjen që këtu ndryshe nga që mund me ndodhë që njeriu bëhet më radikal, e fillon të bëhet më tolerant, sepse dëgjon, domethënë këndvështrimin dhe këndvështrimin tjetër. Nëse në moshën e rinisë ose kur nuk din shumë njeriu, di diçka dhe asaj qëndron. Asaj është fanatik. Vetëm ato çfarë dëgjon, pra nuk i futesh në thellësi që ta studiosh. Dhe kjo është specifika edhe e Islamit, jemi sinqert, sepse ka shumë këndvështrime të ndryshme brenda tij, po të gjithë janë atë, po themi, vallën brenda ferës islame, umbrellës islame. Ndërkohë që shkolloheshit, mendonit që do ktheheshit në Shqipëri, patjetër, do kontribonit këtu, do vinit bëheshit hoxh në Shqipëri, ju vinte keq të linit ato vende që ju vizitonit ndërkohë, sepse filluat bëheshit pjesë, të mësoheshit jetonit atje. Ashtu, ajo eksperjenca e Yemenit ka qenë thashë e veçantë, është një popull shumë i thjeshtë, dashamirës, sidomos edhe ne nuk e dinim këtë ndaj shqiptarëve kishin një afeksion të veçantë, ata që njihnin pjesën e historisë, edhe pse me vështirësi nuk kemi shkputur nga vendlindja, të vije nga Yemeni në Shqipëri ishte një sforcim i jashtëzakonshëm edhe nga aspekti ekonomik, po edhe fizik. Megjithatë, ne synonim dhe ata na kanë ndihmuar timit sinqert që të ktheheshim, mos i kputim pas një lidhjet me vendlindjen, se fundit kontributin këtu do ta bënim. Edhe kështu ka qenë dhe disa vite kemi edhe familjet tona kanë ardhur atje, më thënë kur ne pasi u martuam, po them ne sepse ishim pak një grup që kemi shkuar, edhe kanë qëndruar edhe bashortët tona 2-3 vjet dhe ata. Ndërkohë që ju ishit në Yemen, e kishit krijuar familjen, e kishit njohur bashkëshortën? Në vitin e 5 të shkollës së lartë, domethënë 2-3 vjet. Po, u kemi ardhur një nga pushimet, domethënë atëherë zyrtarizuat lidhjen tuaj, edhe kanë ardhur dhe bashortët tona. Dhe i morët me vete pra atje. Edhe ato interesant kanë një lidhje të veçantë, duan këtë. Thonë sepse njerëzit janë shumë të thjeshtë, janë shumë të çiltër, nuk kanë ndonjë interes, duket sikur realisht të ndihmojnë pa interes. Për fat keq është një vend që po kalon momente shumë të vështira. Të vështira, sot shpresojmë që sa më shpejt të vi fundi këtyre problemeve, por ka qenë një eksperiencë e veçantë, aq më tepër kur ndjenim vetëm që jemi pasardhës së dikujt që ka ardhur përpara. Që ka dhënë kontributin. Këto vende, domethënë. Po, patjetër. Ndërkohë, mbaroni shkollimin, ktheheni në Shqipëri. Po, unë jam kthyer në Shqipëri rreth vitit fundit 2001-shit, fillim të 2002-shit, dhe aty kam punuar në medresen e Tiranës, më thash, medresia më e madhe në Shqipëri, rreth 10 vite. Kanë qenë vite shumë interesante, shumë të bukura, kam provuar kujtimet më të mira. Ne vetë
mund të them që ishim të rinj, nuk është të kishim eksperiencë në profesionin e mësimdhënies. Po atë çfarë ju kishin dhënë, ju duhet ta jepni tashmë tek të tjerët. Atë pjesën ndoshta na mungonte ana pedagogjike, por këtu gjej rastin të shpreh të konsideratë për ndihmën që na jepin mësuesit më të vjetër, drejtori, ato mësuesit më të vjetër na mbështesin shumë të pikë. Por ne kishim pjesën e emocionit, po themi, ose kishim çfarë të shesim, por ndoshta nuk dinin ta shisnim atë. Por ata na kanë ndihmuar në këtë pjesë dhe unë mbaj mend momente, për fat keq ndoshta s'kemi foto të asaj të kohës së medresesë, 10 vite, është një eksperiencë ndoshta nuk është shumë e madhe në krahasim me mësues që kanë një jetë të tërë në arsim, por për mua është një eksperiencë shumë e madhe, një pjesë e madhe e kontakteve dhe miqësive që kemi sot janë ata që kanë qenë dje nxënësit tanë. Kur erdhët dhe duhet bënit rolin e pedagogut medrese, a vu të re të njëjtën dëshirë që brezi i ri kishte për të mësuar siç e kishit dhe ju në fillimet tuaja? Në përgjithësi ka qenë të paktën ku kemi ardhur, domethënë në fillim, ka qenë kjo, dhe mund të them kam rastisur këto vite ku kam dhënë mësim, një brez që i përkiste pak asaj nga që kisha ardhur dhe vetë unë. Nuk është se kishin ardhur në medrese se s'kishin gjetur vend tjetër ku të shkojnë. Kishin ardhur me dëshirë. Një pjesë e tyre, një pjesë shumë e madhe e tyre sot janë mjek shumë të mirë, janë inxhinier shumë të mirë. Dhe sa për informacion në histori Albana, medreseja është djepi i ndoshta nga djepet më të mëdhenj të intelektualëve shqiptar. Madje edhe vetë sistemi komunist, gjithë kuadrat e tij, shumicën e madhe ka marrë nga medresantët, sepse ata ishin të përgatitur mirë dhe fetarisht, ai nuk i interesonte ana fetare, po i interesonte dëshmëria, por edhe në aspektin profesional. Dhe kam qenë me fat që edhe nxënësit tanë ishin të përgjithësi të kësaj fushë, të kësaj kategorie, vinin nga familje që ishin dashamirëse, shumë dashamirëse, si më thënë. Në një farë mënyrë keni qenë nga pedagogët më komod, nëse të krahasojmë kështu me shkollat e tjera, nuk keni pasur probleme me nxënësit kur? Nuk para kishim probleme. Nëse do të thoshim kështu, ata nuk ishin fëmijë, ishin të rinj, në fakt. Kanë qenë strikt, kanë qenë rigoroz, kanë qenë të edukuar mirë, me atë frymën për të bërë çdo gjë në perfeksion. Kështu që ju jeni ndier mirë si mësimdhënës. Patjetër, nuk fëmijët vijnë nga shoqëria nga cila jemi ne gjithë, nga gjitha familjet. Por ndoshta ambienti i medresesë, i cili sa për dieni nuk është ambient, nuk është shkollë teologjike e mirëfillt. E mirëfillt, po. Ai është gjimnaz, që ai merr të gjitha lëndët që merr një bashkëmoshatar i tij në gjimnaz dhe ka 1% rreth 20% të lëndëve fetare. Ato më shumë kanë qëllim edukimin se sa ato që përmend zhytjen në shkencat fetare. Ai nuk mund ta japë kurrë. Jep edukatin, një respektin dhe kjo atmosferë të mundsonte që edhe kur fëmia në këtë rast i përmendet ti e medresist, ti do të jesh model për tjerët, domethënë, të ndihmonte kjo pjesë, domethënë, edhe ato na kanë ndihmuar vetë nxënësit, domethënë. Mosha patjetër që ka problemet e saj. Ndoshta të rinjt nuk i mendojnë gjëra siç i mendojmë ne sot, sepse ne nuk i menduar dikur në fakt kështu me të njëjtën logjikë. Keni pasur raste që ka pasur dhe problematika, ndoshta të vogla, por që duheshin vënë në vijë. Patjetër. Bëhet fjalë për moshë, më thënë mosha e gjimnazit apo para gjimnazit është moshë gjithë energji, gjaku, vlon, më thënë. Do të shpërthej, pra patjetër do t'i fjalë për bëj ato ngacmimet vogla mes nxënësve, po është shumë e rëndësishme të kesh lënë hapësirë te ky nxënës që nëse mund ta qortosh apo ta kritikosh. Edhe ata realisht nëse kishe një lidhje të tillë me ta, edhe mundohet ta zgjidhte problemin sikur ishte një prej tyre, kishe sukses në atë. Përndryshe nëse ndiqja aspektin e disiplinës apo thyrje, ishin probleme të tjera. Po unë isha po themi ai hoxha apo më i madhi i tyre që mundoja shumë aspektin shpirtëror dhe moral ta zgjidh problemin, po të rralla kanë qenë këto raste. Qartë, patjetër që po. Derisa flasim për fëmijët medreses. Duke pasur përvojën tuaj si pedagog, por edhe si hoxh, cila është mënyra më e mirë që dikujt ti tërheqësh vëmendjen? Ti futesh atij njeriu thellë në shpirt, ti tregosh cilat janë rrugët, ndoshta duke treguar me veprat e tua, duke tërhequr veshin, duke thënë që kjo nuk bëhet kështu. Pyetje shumë interesante kjo. Që ka brenda filozofinë, por ka brenda edhe reflektimin, me të vërtetë cila është forma më e mirë. Kam përshtypjen njeriu kur ka diçka që ja beson tek vetja e tij, dhe beson që është e mirë, dhe don ta përcjell këtë tjetri, nuk ka rrugë tjetër përveç se të trokas në shpirtin e tij. Pastaj për të arritur te shpirti ai duhet se nuk shkohet direkt në shpirt, shpirti është krijesë shumë interesante, por ndoshta vetë shikimi i syve është ajo
forma se si flet, forma se si mundohesh ta prekësh ti thuash realisht unë dua të mirën ty që ta them këtë. Kjo ndikon. Unë për shembull gjatë kohës që kam qenë tek mësues tek medreseja, isha dhe ligjërues në xhaminë e medreses, rreth 10 vite. Aty ishte interesant se kishim një konglomerat, kishim nxënës që ishin nga klasa e 5 deri në gjimnaz, kishim mësues, kishim njerëz që vinin, domethënë që ishin tregtarë, që ishin aty domethënë. Edhe ishte shumë vështirë të gjeja emëruesin e përbashkët si do t'u flasun tash gjithme që edhe ai fëmia i klasës 5 mos ndihet keq, domethënë mos flasi për këtë. Nuk e di se sa kam arritur qëllimin, një pjesë e mirë thonë që e ke arritur domethënë, por kjo ishte pjesa që mundoja të prekja realisht domethënë shpirtin e secilit dhe gjeja të emëruesin e përbashkët. Kam përshtypjen edhe prandaj mësuesi është profesion ndryshe nga profesionet të tjerë. Është tjetër të kesh informacion dhe ta shpjegosh atë. Është tjetër është që të mundohesh të hysh në zemrën e fëmijës, që të ndikosh sadopak të ke ardhmën e këtij fëmije. Është komplet diçka tjetër. Gjej rastin të them që duhet të mbështeten mësuesit, se jo gjithmonë duhet të themi që ato nuk janë mësuesit e vjetër, ndoshta kushtet kanë ardhur të tilla që ne s'po i suportojmë ata, që ta bëjnë këtë rol. Nuk e di, na kanë dhënë regjia një foto, për pos fotove të tjera që kaluan gjatë kohës që ne bënim bisedën. Po, ne duke folës kemi parë shumë nga fotot. Ka që na kanë shoqëruar fotot. Mund të flasim, kjo është një foto interesante. Unë thash në vitin 2013 kam shkuar në Istanbul, tashmë student, por me thinja. Pra, pasi mbaruat studimet, erdhët të jepni të mësim, ju duhet të riktheheshit sërish në Istanbul, sërish për të shkolluar? Ka qenë, nuk e di, më thënë, shpesher vendimet merren kështu pa i planifikuar nga larg, se në atë moshë kur ishe i angazhuar, je me fëmijë, gjyshi dhe gjyshet, më thënë, të fëmijëve tuaj nuk kanë dëshirë që të largohesh, ka qenë vendim shumë i vështirë për ta. Por nuk e di, kisha dëshirë të plotësoj këtë pjesën e doktoraturës. Tishit me i kompletuar. Kisha dhe një farë lidhje, mendoja që gjithmonë na mungon diçka e madhe nga në qasjen ndaj Stambollit, ndaj Turqisë, ne njohim shumë pak nga Turqia, gjithmonë thjesht lidhja tregtare apo për turizëm, por faktikisht gjithmonë kam pas lexuar që Stambolli është një histori, është një botë në vete. Edhe kështu ishte diçka dhe dëshira ishte ajo që e shtyu dhe vendimin për ta marrë, se ndoshta me logjik nuk merr. Me vendoset që të shkonin. Edhe aty kam shkuar familjarisht, ku kam shkuar kemi patur 3 fëmijë, të gjithë ishin do hynin në shkollë, edhe unë isha në shkollë. Dhe bashkëshortja, domethënë, do t'i duhet të trajton. Bashkëshortja kishte 4 fëmijë në shkollë. 4 fëmijë në shkollë, saqë ai thoshte me kur të mbarosh ti do të mbarosh një doktoraturë, do bëj 2, domethënë. Edhe realisht ai dakon sepse të gjithë shkuam dhe nuk dinim fare gjuhën turke. Dikush mendon që duhet fillonit nga fillimi. Çdo gjë ishte nga fillimi, ishte e vështirë, por të jep komoditet Stambolli, është më tepër shqiptarët kanë një status shumë të madh në Stamboll dhe kanë patur historik. Kam një lloj afeksioni turqit me shqiptarët, patjetër. Kemi një lloj lidhje. Kjo është familja. Familja jonë qelizë e vogël. Një familje shumë e bukur, e kompletuar. Një baba i lumtur. Ashtu tepër që është baba vajzash në shumë. Keni në krah vajzën e vogël me sa shikoj. Kjo është më thënë, është qellëria dhe ajo që e kthen shtëpinë. Atëherë janë 3 vajza dhe 1 djalë. Po, 3 vajza. Djali është bërë më i madh se ju. Djali më ndaluar mua edhe në gjatësi edhe në vet po. Djali është në gjimnaz, nëse mund ta them medrese, në qytetin e Bursas. Bursa është qytet që njihet një prezencë shumë të madhe shqiptarësh, mendohet rreth 40% të minimumit janë shqiptar, bëhet fjalë për një qytet 4-5 milion banor, domethënë. Vajza është për mjekësi, atje vazhdon, për menaxhim të shëndetit publik. Për momentin është në karantinë në Durrës, sepse është kthyer me këtë. Kam mbetur në karantinë. Nga karantinë në karantinë, po do t'i bashkangjitet shpejt familjes. 2 vajzat e vogla janë këtu në Shqipëri. Ne jemi të sapo ardhur nga Stambolli. Fotoja që ishte përpara Albana është interesante, do të flisë diçka për të pjesa e gurit. Patjetër, po ajo që na dha regjia para pak. Ajo kjo quhet guri i Lëmoshës. Në kohën e perandorisë osmane, thuhet që në çdo lagje dhe në çdo rrugicë ka patur nga një gur të tillë. Ideja ishte që njeriu që don të kontribojë nuk e bën publikisht atë, por sa donte ai të hidhte, shkonte dhe hidhte atë. Njeriu që kishte nevojë për të marrë, edhe ai nuk donte të duke identifikohej se cili ishte. Ai shkonte merrte. Mirë, po interesante se nuk kuptoi nëse personi po hedh apo po merr, dhe sa po hedh dhe sa po merr. Është shumë interesante pra të kontribosh duke ruajtur dinjitetin e atij dhe shkosh të marrësh, por duke ruajtur prapë dinjitetin tënd,
Se kam kjo është përshtypjen dhe thelbi dhe baza e fesë në fakt. Thelbi kësaj. Nevoja është diçka, por digniteti shumë i rëndësishëm të rrugët, sikur e jep atë edhe sikur e merr. Shumë interesant është ky lloj. Kjo është shumë interesante dhe besoj që duhet ta ndjekin të gjithë ata që mendojnë që bëjnë pamirësi në fakt. Me etikë dhe me finezë. Patjetër, duke ruajtur dignitetin e tjetrit, sepse ai nuk e ka zgjedhur vetë të jetë i varfër. Ashtu i ka rënë. Kjo është pjesa, po Osmanlit, nëse mund ta shpreh, kanë qenë shumë të dhënë mas detajeve dhe janë munduar fen ta përkthejnë në detajet të vogla, në formën e pasërtisë, në formën e këtyre kontributeve të tilla, domethënë që njerëzit ta jetojnë fen, po pa domosdoshme ta deklarojnë ato sikur janë fetar. Ai që i jep, shkon e jep ato që ka mundësi, dhe ti ndoshta mund ta mendosh se ky po shkon me marr, domethënë. Se dinaj nëse është person që jep, dhe ai që merr, kjo është më ka pas bërë shumë përshtypje dhe e kam pas nxjerrë domethënë këtë. Stambolli është qytet shumë i madh. Ne njohim shumë pak, ndoshta e veçanta e Stambollit është të ecë në rrugisat e tij dhe jo në rrugët e tij, sepse në rrugë nuk ka histori, rrugët janë të vonshme. Historia është në rrugisa. Edhe aty do të gjesh me vërtet vende të ndryshme, histori të ndryshme, varre të ndryshme. Çdo gur varri, nëse arrin dikush ta lexojë, është një histori në vetë, domethënë. Aty gjen edhe histori të shumë shqiptarëve që, domethënë, që kanë kontribut shumë të madh, sepse e kanë quajtur vendin e tyre. Unë përmenda pak faktin që 32 kryeministra, posti i dytë, domethënë, në hierarkinë e pas sultanit, janë shqiptar. Këta njerëz, tani çfarë t'u themi këtyre? A thjesht shqiptar të Zot, apo dikush tjetër shkon më lart, këto janë shqiptarë që nuk kanë kontribuar për vendin e tyre, por kanë kontribuar për Turqinë, ata e kanë quajtur vendin e tyre atë. Kjo ka qenë kryeqendra e perandorisë, domethënë. Kanë qenë fëmijë të dalë nga fshatra të largët dhe një pjesë e madhe kanë histori të tillë të dalë nga fshatra shumë të thellë që ne sot në Shqipëri mjafton t'ju them Albana, familja e Qyprilinëve, që quhet dinastia e Qyprilinëve, vjen nga fshati Roshnik i Beratit. 150 vite kanë qeverisur perandorinë osmane ata, nga gjyshi tek stërnipërit dhe në kohën më të vështirë. Domethënë, kanë qeverisur edhe sot e kësaj dite thonë nuk ka, domethënë, epokë më të artë ose si thosh që është qeverisur perandoria, bëhet fjalë për pjesën e dytë të fundit të historisë, ka pas shumë probleme, këta kanë arritur të stabilizojnë pushtetin politik, ekonomik, dhe kanë qenë familje shumë e dhënë mas arsimit, mas diturisë, shumë interesant. Kjo janë histori në fakt edhe disa të vërteta të cilave ne duhet t'i mshojmë fort, sepse ne shqiptarët vërtet jemi popull me kontribute, jemi popull që kemi nxjerrë njerëz të cilët kanë bërë historinë vetëm të Shqipërisë, por dhe vendeve të tjera. Ju thatë, në fakt, ata e quanin Turqinë vendin e tyre sepse ishin nën protektoriatin e saj. Megjithatë, mbetemi sërish tek ju, tek Turqia tashmë. Ju keni ikur që në vitin? Në 2013 kemi shkuar. Në 2013 dhe në vitin 2020 ktheheni pikërisht në kohë pandemie, ktheheni në vendin tuaj. Gjatë këtyre viteve vetëm u shkolluat apo edhe bët diçka, punuat në Turqi? Sepse tashmë dhe për ju, Stamboll dhe Turqia, apo si vendi juaj. Tash, u shkova me statusin e studentit, po i privilegjuar tashmë, se një pjesë e madhe ishin nxënësve të mi në medrese, ishin, më thënë aty. Dhe qëllimi ka qenë faktikisht disa kashëm, më thënë. Vetë të studioj diçka. Më tepër, sidomos ka qenë ky aspekti historik, edhe tema që kam punuar është kontributi i hoxhallarëve me origjinë shqiptare në komentin e Kuranit famlar. Edhe ajo ka dhënë mundësi që të kem qasje në shumë informacione kursi kam menduar që kanë kontribut shqiptarët të tillë. Përmendet pak dhe ju, domethënë, në dim që kemi lidhje me atë, po ajo që njohim ne është thjesht maja e icebergut. Ata kanë shumë kontribute në të gjitha aspektet. Madje ka një fakt interesant, kur e pyet dikë që e njeh historinë perandorisë osmane apo turke, shqiptar, ai fillon të tregon të flet ty për veten tënde më shumë se ti për veten. I din ata më mirë në fakt. Dhe prandaj unë thash, duhet mësuar fort historisë dhe këtyre figurave historike. Do kemi mungesa të mëdha, si nga ata që njohin gjuhën e vjetër, si nga ata që kanë interes dhe dëshirë, sepse të punosh në arkiv duhet në durimi më. Patjetër. Për fat keq nëse kemi shumë si shqiptarë këtë pjesë, di që shtetet tjera investojnë shumë, që janë dhe jo musliman, Maqedonia, Bullgaria, Greqia. Sepse i bëjnë der historisë të tyre, në fakt. Ajo është ideja. Ti investojnë për historinë tënde. Edhe nëse ne investojmë, ne do të ndriçojmë shumë anë të pjesë të historisë sonë.
Edhe paralelisht me këtë pjesë, aq sa munda unë të kontribuoj, kam patur kontakte të rregullta me student, ato më kanë, nëse mund ta shpjegoj, më kanë mbajtur gjallë, më kanë mbajtur atë shpirtin e kësaj. Po ashtu edhe kontakte me institucione, domethënë, tjera. Pra ishte një studim shumë komfort, ku i thënë fjalë. Nga ana tjetër ka qenë familja një pjesë e rëndësishme, sepse thashë ne ishim të gjithë ishim në shkollë. Duke u shkolluar të gjithë. Edhe do duhet të merreshim me mësimet të gjithë edhe të fëmijëve, të ndihmoja pak, pastaj ato shumë shpejt e morën veten, punë 4-5 muaj ato ecën domethënë këtë pjesë. Të rinjt e kanë këtë privilegj për t'i marrë shumë shpejt. Një eksperiencë shumë e veçantë dhe shqyr Zotit kemi qenë dhe një familje, nëse mund ta shpreh, ku ishte dera e hapur për çdo kënd që vinte. Edhe nuk na ka munguar nëse mund ta shpreh. Keni ndjekur traditën e gjyshërve. Po, ajo pjesa e asaj. Okej, momentet po ecin shumë shpejt, do na duhet të shkëputemi sërish në këtë pjesë të dytë për të ardhur në pjesën e tretë me pak momente publicitet. Jemi kthyer në këtë pjesë të tretë, nderuar miq, jemi pikërisht në ato vite ku sërish ju nuk po ngopeshit me studime, shkuat sërish të bënin studime ndurshi dhe jemi pikërisht në momentin e diplomimit përpara antarëve të jurisë aty. Ka qenë momente emocionuese, besoj, sërish? Normal, to janë momentet, janë të freskëta si fotografi, janë momentet e pas mbarimit të mbrojtjes së temës apo të tezës. Tash ishte temë interesante, tema ishte në turqisht, temi sinqert nuk është e lehtë ta mbrosh një temë doktorature një gjuhë huaj, por dhe profesorët e kuptojnë atë vështirësi që përgjithësi ka studenti. Qëllimi kryesor ishte që unë mundova të hedh dritë sadopak mbi kontributin e personaliteteve shqiptare, dhe aty nuk kam fol vetëm për hoxhallar, por një pjesë që përmendëm atë ish ministrin e jashtëm Perandori Osmani ka disa vepra shumë të rëndësishme, dhe unë realisht aty jam ndjedhe edhe krenar, domethënë që kemi njerëz të tillë, domethënë që kanë një thellësi të jashtëzakonshme në të gjitha fushat, dhe profesorëve ju pëlqeu shumë, sepse unë këtë aspekt kontribuoja edhe për vendin tim, por edhe për pjesën e historisë që ka pjesë historisë osmane, dhe u ka pëlqyer si temë. Po themi, largohet stresi asaj që të ka mbajtur, domethënë me disa vite, 6-7 vite, por nuk do të thotë që mbaron përgjegjësia, domethënë aty fillon përgjegjësia për pjesën tjetër. Patjetër që po. Ndërkohë, i thash edhe në hyrjet e emisionit, teleshikuesit që na ndjekin emisionin tashmë dhe janë mësuar e dinë që me rastin e pashkëve katolike dhe ortodokse ne folëm pikërisht se çfarë ishin këto festa, se si festojnë, pa çka se kushtet vështira si vjet nuk u festuan. Jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit. Do flasim pak sa për këtë fest. Besimtarët musliman mezi e kanë pritur. Në fakt ishte për të ardhur keq që këtë vit xhamit ishin pa besimtar. Meka ishte pa besimtar. Këto vende të shenjta pra dukeshin bosh pa praninë e besimtarëve. Albana përmendet dhe vetë Ramazani është muaj i veçantë, domethënë në kalendarin hënor, sepse specifikohet nga agjerimi. Por jo thjesht nga agjerimi, nga disa rituale që bëhen thjesht në muajin e Ramazanit, domethënë kur xhamit mbushen falet që quhet namazit teravive apo namazet e natës. Ky Ramazan vjen ndryshe për të gjithë botën, por edhe për besimtarët musliman. Vjen ndryshe jo në aspektin që nuk ka agjerim, aspekti elementi shpirtëror vazhdon, sepse ai nuk kufizohet nga ngjarjet e jashtme. Nuk e ndalon dot asnjë gjë në fakt. Por ama një pjesë e ritualeve janë të kufizuara, por mos më thon janë edhe nuk bëhen dot. Për shembull, marrim gjën më thjesht njohim iftaret tradicionale që bëjmë përgjithësinë mes familjeve dhe ata që nuk agjerojnë thrasin dikë që agjeron. Është një detyrim të trasësh. Pjesa e kësaj këtë vit nuk bëhet. Do të jesh iftaret i ke tek familja jote që është e vetë karantinuar brenda asaj. Vetëm me bërthamën e familjes, pra. E familjes. Po ashtu është namazi teravive, përmendet edhe vetë që xhamit duke qenë objekte të tubimeve, domethënë janë objekte që nuk tolerohet dot që të ketë prezencë, domethënë. Edhe është një marrë dhe vendime që të shtyhen, domethënë të mos ketë tubime të tilla. Pikërisht për të ruajtur shëndetin e njerëzve. Po janë kushte specifike, ama Ramazani e mban atmosferën e tij. Jemi munduar që këtë Ramazan të këtu ta kompensojmë sa mundemi me aspektin e këtyre ligjëratave, live, kontakteve, domethënë me njerëz, sepse çdo kush është në shtëpi, paktën në darkë, edhe nuk ka tjetër përveç se televizorin dhe ato Facebookun, internetin, aty jemi mbushur, jemi munduar të hyjmë pak në shtëpitë e njerëzve të tjerë. Shpresojmë që ky Ramazan të jetë reflektim shpirtëror ndryshe nga të tjerët, edhe për ata që agjerojnë, sepse kjo që po ndodh me një formë një tjetër është sprov, është një kërkesë për reflektim
Dhe nuk është të thënë që ne që agjerojmë na duke vetë që jemi më të mirë se sa tjerë, të gjithë jemi pjesë e kësaj anije, të gjithë lundrojmë me një anije si njerëz, të gjithë na kërkohet të reflektojmë më shumë. Ndoshta Ramazani vjen si lehtësim edhe shpirtëror, qoftë mund ta shpej të heq pak edhe vëmendjen nga këto problematikat e përditshme, lajmet që shpeshherë edhe mundohesh ta mbushësh kohën me diçka tjetër. Me gjëra më të shmuara, më të vlefshme. Në këto kushte vjen ky Ramazan, ndoshta me sa mban me historia të rrallë kanë qenë Ramazanit të tillë, janë bërë Ramazan agjerime në luftra, në smundje, por në nivel global, domethënë shumë pak vende, domethënë për të mos thënë kur në fakt nuk ka ndodhur që në një periudhë më vonshme nuk ka, sepse ke dhe globalizimi bën atë të vetën tani që vendimet gati janë marrë në nivel globit. Po, unison, po. Kur përmendet vetë, më thënë, kur Meka dhe Qabja e madhërishme janë mbyllur, edhe ato pamje kur i shikon njeriu janë të dhimbshme, por ndoshta janë një shtysë e madhe për reflektim për të gjithë, si më thënë. Shpresojmë që dalë sa më shpejt lehtësohen fashat dhe të fillojnë të frekuentohen. Shpresojmë që shpejt do të vijë. Shpresojmë që po. Megjithatë, ju e përmendët, por ndoshta mund detaje të mirat që sjell ky muaj. Ramazani faktikisht vjen, nëse mund ta shpreh kështu, thjesht për të hequr diçka që ti je mësuar me të dhe mendon që nuk bëhet jeta pa të, dhe të t'japi diçka që është shumë e rëndësishme për ty, por që nuk e ke ndjerë atë. Ai të heq nga zakonet më të prekshme që kemi ne, ushqimi, pija, kontaktet intime, si më thënë, të imponon të kthehesh tek një esencë tjetër e jetës tënde që është ana shpirtërore. Nëse mund ta shpreh, të fut në uri pak trupin që të ushqihet shpirti. Kjo është. Normalisht kjo është shprehje kollaj, shprehet shumë me fjalë, po është një revolucion që duhet ta bëjë njeriu për të mbritur atje. Ama nëse e përjeton atë që bën, mund ta arrish tek pjesa shpirtërore. Nëse e kupton thjesht si traditë, të kemi agjeruar gjithmonë, do ta agjerojmë edhe kështu me radhë, unë e përballoj urinë. Është një eksperiencë që e ke provuar edhe herë të tjera, aty nuk mund them që arrin dot tek objektivi. Po prapse për të arritur atje duhet të hysh në këtë derë. Këtë ka qëllim. E dyta që ka një qëllim shumë të rëndësishëm, është ajo që mund quhet empatia, të ndjesh ato që ndjen tjetri, është të mundosh të kontrollosh sa do pak veten tënde. Njëri që agjeron, nuk është se ai nuk ka nerva, nervozizëm, por profeti Muhammed alayhis salam thotë edhe kur tjetri të provokon, ti duhet të thuash vetes, unë jam agjerueshëm. Edhe pastaj të dha atij tjetrit, domethënë. Është një arsye shumë e fortë për t'i thënë vetes, unë dalloj nga ditët tjera. Edhe sikur ti je njëri që njihesh që ke, domethënë, një që ke nerva diçka të tillë, është pjesa thashë e ndjeshmërisë ndaj të tjerëve. Ky Ramazan vjen shumë interesant për ta përjetuar në familje me të, me fëmijë duke duruar aty, domethënë e pat foton e saj të vogël, ajo realisht nuk e përballon dot kushtin e karantinës, do t'i durosh zemrimet e saj, qarrat e saj, bërtiturat e saj. Këto ndoshta Ramazani të ndihmon që duhet ta durosh këtë. Pra janë, nëse mund ta shpreh, disa vlera shumë të rëndësishme që ne i besojmë ato teorikisht, por ndoshta nuk gjejmë hapësira për t'i përjetuar siç duhet. Pra është diçka ti tashmë duhet të thuash vetë je ndryshe. Ti duhet ta kontrollosh veten më mirë, ti duhet të bësh diçka ndryshe ndaj njerëzve të tjerë. Ky është muaji i shpirtit, muaji ku Zoti pranon punën e mirë, ku është shans për të pasuruar njeriu nga ato të kaluarat e tij, dhe ne gjithë kemi kaluar në kurrizin ton. Njeriu sado që mundohet të jetë perfekt, ai nuk është perfekt, domethënë, por ai lufton për perfeksion. Por nuk e mbrin asnjëherë, dhe këto janë mjetet praktike. Ramazani pra është një shkollë që të imponohet, i përmendem pak ato trajnimet ne, domethënë. Nëse kuptohet, realisht është shkollë shumë e rëndësishme. Mund të merret si trajnim. Minimumi është të dali frika që nuk vdes njeriu pse rri pa ngrënë papir për 15-16 orë. Dhe kjo është shumë e madhe. Kam përshtypjen që edhe në aspektin e njerëzve që, domethënë, ndoshta nuk janë besimtar, por ka frikë njeriu nga veti, ka frikë nga e paditura, ndoshta mos më ndodh kjo, mos vdes, mos dobësohem, mos smurem pse nuk hap, pse nuk pi, ama kur e bën një ditë, 2, 3 ritual që mësohesh tashmë, e kupton që atëherë ti kupton që ke një forcë që mund ta çosh më përpara. Përpara dhe njeriu ka përshtypjen njerëzimi nuk jeton vetëm me anën materiale. Kjo është pjesa më e rëndësishme, domethënë. Ne nuk jetojmë vetëm me ushqim, ne nuk jetojmë vetëm me atë dëshirën e shfrenuar për të pasur pasuri. Pasuria më e madhe është brenda shpirtit të njerëzve. Realisht kur njeriu që agjeron dhe thashë gjëja e parë kënaqet që një herë doli e mundi frikën brenda vetes tij. Kjo është frikë materiale, domethënë që nuk vdiqet. Por pastaj marrë të fton në diçka tjetër. Ai nxjerr pa energji më dha njeriu, se çdo njeri
ka shumë energji brenda, por shumica atyre ngelen të fshehura aty dhe ne kemi frikë ti trokasëm ato, domethënë se ndoshta mos na ndodh diçka. Dhe njerëzit që kanë ecur përpara kanë ecur se kanë patur guxim të shikojnë çfarë kanë ato brenda vetes tyre. Dhe pastaj ky të çon ato që të krijon detyrimisht një qasje tjetër me anën shpirtërore. Me anën e zemrës tënde, të ndjenjave tuaja, domethënë të imponon të kësaj. Patjetër. Në këto kohë situata është vështira që po jeton njerëzimi, në këto kohë pandemish, nuk e din njerëzit janë si shtatë të friksuar, nuk e din se çfarë i pret në të ardhmen. Nga ana fetare, a mos është ky një ndëshkim i asaj çka njerëzimi ka bërë dhe po i bën vetes tij, planetit ku po jeton, ndoshta ka thyer rregullat dhe ligjet e hyjnores? Kjo është nga pyetjet më të shpeshta që bëhet dhe ndoshta edhe më të vështira për t'i dhënë përgjigjen. Unë edhe mbrëm një emision thash nuk kanë kompetencë fetare të thonë që kështu se është ndërhyrje në patjetër që po bëjmë sa ju keni studiuar nëse reflektojmë pak realisht. Zoti çdo gjë që sjell ka një urtësi të caktuar. Ne besojmë Zotin në radh parë të mëshirshëm. Por edhe sprovat apo fatkeqësitë ai në pamje pari sjell për mëshirën dhe butësinë që ka ndaj nesh. Është si puna e një prindi, nëse mund ta shpreh, kur ai merr një vendim të caktuar ndaj fëmijës. Ama fëmia për të është shumë i shtrenjtë. Patjetër. Por është i detyruar ta marrë një vendim të tillë. Për të mirën e tij. Për të mirën e tij. Edhe shpesh herë këto që ndodhin, unë mund të them që kjo pandemi, kjo situatë, e cila domethënë po përjetojmë, efektet e saj anësore duket se janë dhe do të jenë shumë më të mëdha se sa ajo që kemi me virusin, por kjo në përgjithësi është shkundje. Është një tronditje, është një kërkesë fort për reflektim dhe çuditërisht është botërore, sepse edhe një tërmet është një thirrje, nëse mund ta shpreh kështu. Është diku në një pikë të globit. Është e kufizuar. Kjo se ka kaluar gati në. Me sa duket i kemi kapërcyer caqet e të bërit gabime në njerëzit. Kjo me siguri që ka një lidhje në çdo gjë që ndodh, madje në versetet kuranore thotë pyesni nga na erdhi kjo. Thuaj kjo është nga ajo që fituan duart tuaja, po që bët ju, dhe Zoti fal shumë më tepër se po të kishte gjykuar me gjithë ato që ju bëni, ju nuk ekzistoni. Patjetër. Por lum për ata njerëz që e marrin këtë mesazh përpara se të vijë një mesazh më i fortë se sa ky, sepse mesazhet vazhdojnë. Patjetër. Dhe ne besojmë që sa më shumë shkojmë drejt asaj. Dhe ne kishim prezente po, mesazhet, kishim tërmetet, kemi pandeminë e cila u bë globale dhe shpresojmë që sa më shumë zemra të zbuten, sa më shumë shpirtra të pastrohen, aq më tepër me që jemi në muajin e Ramazanit. Shpresojmë, nëse do të ishte diçka e tillë, dhe shpresojmë, ne shpresojmë gjithmonë duhet të shpresojmë, do thoshim që kjo prapë ishte mirë, domethënë. Fundi i saj ishte i mirë, domethënë. Ama nëse ndodhe kundërta që njeriu e ka kur e kalon lumin e harron atë, e harron veten e tij. E bën vetëm si përfaqësore për atë fesën, nuk e bën thellë në shpirt. Po gjë, po e bëri politika, po kështu me radhë, atëherë rrezikon se nuk ka marrë një mësim nga diçka që ishte e fortë dhe rrezikon të vi diçka tjetër dhe më e fortë se sa asaj. Kjo është situatë e vështirë që po kalojmë, thash në përgjithësi. Për një pjesë, tash kush është kjo pjesë nuk mund ta themi, është dënim. Për një pjesë mund të jetë dhe dobi, ne nuk mund ta themi, por gjithsekush nga ne një mirë veten. Kur e shikojmë veten në pasion e dim shumë mirë se çfarë jemi së brendshme. Sepse shpesh e themi njerëzit nuk nxjerrin mësim. Këto njerëz, ama ne jemi pjesë e këtyre njerëzve. Absolutisht. Edhe duket sikur e përjashtojmë, mos e përjashtojmë. Gjithsekush nga ne e di shumë mirë se cilat vepra janë të mira dhe cilat janë të këqija. Nëse do të shërbente për secilin individualisht, atëherë ne kemi shpresë edhe në nivel kolektiv të reflektojmë pozitivisht. Nëse do bëjmë gjithmonë me gisht, ai duhet nxjerrë mësim, politikani, pasaniku, tjetri. Duke mos kërkuar asgjë tek vetja. Edhe gjithmonë duke parë veten që jam i pafajshëm, nuk është për mua, kjo është për këta të tjerët, ne rrezikojmë. Secili ka pjesën e vet. E thatë vet, secili e njeh. Ne nuk jemi perfekt asnjëri, madje edhe besoj edhe Zoti nuk pret nga ne perfeksionin. Nuk pret perfeksionin. Sepse perfekt është vetëm Zoti. Megjithatë e rëndësishme është një shpirt i butë, një zemër e mirë, mos bësh keq të paktën parimet që duhen ndjekur me koshiencë. Megjithatë, shpresoj shumë që në gjithë këtë amulli të madhe që është bërë, në gjithë të kaos, ku edhe shkenca me sa duket është tërhequr dhe është dorëzuar, shpresoj shumë dhe uroj që lutjet në këtë muaj të madhërisëm të ndikojnë që gjithë kjo situatë të përmirësohet. E përmendet pak dhe shkencën, ndoshta ajo, te kalimi i caqeve ka qenë që realisht ne jemi mbështetur, mbështetje do të thotë, domethënë ti ish i sigurt në diçka. Krijon një lloj sigurie. Tek shkenca, teknologjia, domethënë njerëzit tek këtij shekull janë shumë ndryshe, të tjerët kanë pasur vdekur nga sëmundje shumë thjeshta, ne kemi kaluar ato,
Po ja që erdhi kjo që edhe shkenca vetë thotë që është. Pikërisht shkenca që çoja një në mend, por nuk po gjen dot një ilaç kaq të thjeshtë për një virus. E do t'ja gjej, por ama kur ta marrim edhe ne mesazhin, kjo është pjesa që duhet të shikojmë dobësinë tonë si njerëz, si krijesa, të shikojmë ato që përmendet caqe që i kemi kaluar, duhet të kthehemi aty ku duhet. Dhe më e mira është të njohim veten tonë, të themi që kjo ishte gabim, dhe më mirë se ne askush nuk e njeh veten tonë, noi Zoti e njeh, dhe të vendosim raporte me Krikusin, ta reflektojmë të krijesa të tjera, edhe që përmendet dhe ju këtë Ramazan ta përdorim më shumë dhe për lutje, që sa më shpejt të mbarojnë këto situata, sepse thashtu kanë efekte negative të mëdha në aspektin psikologjik të njerëzve, vetvrasjet, problemet ekonomike, problemet familjare janë të mëdha. Shpresojmë që sa më shpejt të dilet për kësaj, por të dalim me reflektime, kjo është shumë rëndësishme. Kjo është shumë rëndësishme, të pastrojmë shpirtrat pra. Dhe unë falenderoj shumë që pranuat vinit këtu. I uroj dhe juve një muaj sa më të mbarë të Ramazanit, uroj për gjithë njerëzit dhe për gjithë besimtarët që ky muaj tjetë sa më i mbarë, uroj që të largohet sa më shpejt kjo e keqe. Ju thatë që lutjet më shumë do të dedikohen pikërisht te kjo e keqe që na ka rënë. Patjetër, duke treguar dobësinë përpara Zotit, duke kërkuar falje sepse nëse nuk përjashtojmë veten tonë, ne mund të jemi shkaktar të kësaj, secili prej nesh, atëherë ne tregojmë dobësinë tonë përpara Zotit, bëjmë një punë të mirë sepse është ndryshe të thuash më fal o Zot shumë fjalë, ndryshe është të bësh diçka, edhe shpresoj që dhe Zoti i njeh shpirtrat. E di shumë mirë se cili lutet me shpirt dhe cili lutet në mënyrë sipërfaqësime. Di më mirë se kujt edhe ja pranon, prandaj gjithë duhet të nxisim që mund të dikush që shkon në përmend, ai mund të jetë shkaktari që ka një sekret mes tij dhe Zotit dhe ai bëhet shkak që të zbutën situatat, si më thënë. Faleminderit shumë që erdhët. Shumë faleminderit dhe juve për ftesën, ishte kënaqësi. Faleminderit. Të nderuar miq, kemi mbritur këtu në fund emisionit edhe për sot. Ju falenderoj të gjithëve që qëndruat me ne. Ju uroj të gjithë besimtarëve musliman muaj sa më të lehtë të agjerimit. Uroj që fundi i këtij muaji të sjellë çlirimin për të gjithë mbar globin. Një herë e mirë që njerëzimi të shpëtojë. Do të rishikohemi sërish fundjavën tjetër. Deri atëherë kaloni bukur.